Shtresa më në nevojë në rrethin e Lezhës ajo komunitetit rom, që në mëngjesin e ditës së prente janë gjetur në sheshin e Gjergj Kastriotit për të pritur shpërndarjen e ndihmave që kanë ardhur nga rezervat e shtetit për familjet në nevojë. Në Lezhë kanë qenë 100 familje që kanë përfituar. Shumë persona nga komuniteti rom nuk e kanë patur emrin në listë për të marrë ndihma dhe shpesh herë kanë ngritur edhe zërin dhe kanë patur kundërshtime. Shumë prej tyre, me fëmijën në krah me orë të tëra duke pritur, kanë kërkuar nga persona që për shpërndanin ndihmë, të paktën një thes miell.